Ashtë vërtet knaci me qenë këtë ambient, se dhe pëndihem pak a shumë si në shtëpi. A kemi ndu ndo njëherë me ju rikëthy në një familjë, qofta dhe për qefë me nëjë kongë ose klip? Nesër, nëse veç kam më bu me një partner, me gjithë atë elementin kryesor që për mua është me qenë përëndi mirë. Dvinë oferta ndryshme sigurisht, një në ndërtuat dhe për të qenë aktore, na më shumë të mbaj mend në pjeshkët e Nemunë. Isha në rolin kryesor bashkë me të madhin Faruk Begolli. A ditë me njerë se është do tjetë babaj fëmijës tënd, do të thotë burri i jetës tënde në infermire, sigurisht? Unë gjithmonë e kom thonë që me një dhomë të hotelit, dy të rinë, të dashuruar, marrëzisht njëri tjetrin, çka bojnë? Ata nuk luajnë shah. Nuk kemi nevojë pol, po ja luajmë imagjinatës. Është emocion i veçantë sepse mbas një kohe gjatë po rikthehen. Paraqitja jote edhe në një skin topless. Po. Ç'është shumë normal ndoshta për botën e Hollywoodit edhe për aktorët atje, po për Kosovë ose për shqiptarinë themi kështu ka qenë pak më e çuditshme. Kom dasht ashtu tjetë, dhe të të ndoshta kamera bara shumë më e madhe të konë. Ah, kështu ko kanë këto qika që jetojnë jashtë. Të më se di që e lindu në rritu Prishtinë to. Ty se vetë fakti që tash ndoshta me të pasë ty për balë meje të bërë një intervjiz me ty, për mua është një emocioni veçantë. Është lodhje, kur i bën gjitha vetë, por është një knatësi.